A ka më qeveri, ku një kryeministri thot një ministri, ha pilaf, se nuk do të heq nga puna, derisa të marrosh pilafin. Kjo është për fatkeq, Republika jo në kaos. Koalicioni i rilindjes, po organizon funeralin Republikës sonë. Edhe për të shkak, akuzoj njësoj si Edi Ramën, si Ilir Metën, janë të dy përgjegjës. I pari është i paaftë, Edi Ramë është i paaftë, kurse i dyti bë gjithë shka, për të nabindur se sa i paaftë është i pari. Dhe kam disa vjetë që ja njofë afsin shkatruste këtë njeri ju, e ka perfekte. Në qofë se ka një afsi perfekte, kjo është afsia për shkatruar. LSI-ja është viktima e vetë fundit. A i thoni ditë me gojnë e Petrit Vasilit, se policia është një me krimin, dhe pasaj shkojnë në banë qeverin këmë. Pasaj delë nesër me gojnë Evangel Tavos. E pyetja është, o Ilir, ku do flasë me gojnë tënde, zotri? Qarë bënë, Ilir Meta sot? Duke si llogaritar, e vetë me fjeli që thotët, 71, 71, 71, 71, 71. Vetëm 71. Ky njeri nuk ka mendim, ka vetëm numra. E dini si jeni? Si i makën llogaritës që i futën dhënat gabim. Edhe për të arsye nuk prodhon asgjë. Se i fut kanabis nuk del grur. I fut një yll, del i Petrit. I fut një ter, del Ters. I fut një Sajmir, del një Ilir. I fut një Niko, del një Triko. Po, po, i fut një Tigër, del i Luan. Edhe i fut një Ram, del Aram.